Ka marrë mjekime, ka marrë sërume, ka qenë një gjendje shumë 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 të rëndë edhe ndërkohë që kalonin muaj të bënd të rëndon të më shumë gjendja shëndetësore edhe prindrit e mamit tim gjyshi dhe gjyshja ime duke e pa që situata po përketson të qëtojrë më shumë. Normalisht i sugjeronin që ishte më mirë për të, sepse mjekët i kishin thënë që e ka të rëndë situatën edhe gjatë lindjes mund të ndodhi që edhe të ndërroj jetë. Edhe normalisht i sugjeronin që të kryen të një abort, edhe mami im nuk pranonte. Kishte vendosur që të duronte deri në fund. Edhe kur një komshie e gjyshes time një ditë i ratë fikët mami tim i ka rënë fikët, edhe një komshie e gjyshes time ka qenë aty, ka ndodhe shtëpia edhe ka qenë aq shkeq, aq e smur sa që dhe nëse nuk po duron dhe do të më edhe kjo ja ka mbush mendjen që ta bënte abortin. Ka dhe të rritë ambulancën. Ka ardhë ambulanca edhe e kanë marrë mamin tim, e kanë futë në ambulancë që ta ndërgonin për të më heqë mund të më thëmë, për abort. Edhe kur ka hypë në ambulancë, ka pas humbje të vetëdijes për herë të dytë. Edhe ndërkohë që është nisë për të shku në spital, ja është vizualizu një ëndër. Një ëndër është vizualizu gjatë humbjes vetëdijes, një si tip ëndre që i kanë dalë dy koca të vogla, të veshura me fustan të bardhë, me dy gërsheta, me fjongo. Në fjongo të bardha, me këpuzit të vogla edhe rumbullake në fytyrë, shumë të bardha edhe duke shtru një tapet më në muska bofsha, ka qënë një tapet me luspa, më ka thënë si luspa të peshkot edhe duke thënë, hidhni një hap edhe shtroni hap në një fletë të tapetit. I du një hap tjetër, hap një fletë tapeti tjetër edhe duke përtit jo duke përtit po duke shqiptu fjalet mëse hiq të me tem për mu edhe në atë moment i është i kardë vetëdia edhe është zgju edhe ka qenë ambulancë pak pa mbrit e spitali ka përtit me të madhe nuk e heq edhe ka vendosë që normalisht në gjyshja ime edhe ajo komshia janë shqetsu se kishin thrit ambulancën, ishin përgatitë të gjitha dhe gjendja shëndetësore mamit tim ka qenë shumë e rëndë. Edhe kur ka thënë mami im që nuk e heq, janë shqetësu edhe i kanë menduar se ka kaluar ndonjë krizë nervore. Edhe i kanë thënë që të cokë kështu, kjo ka ngulkom që nuk të heq fëmin. Edhe e ka vendosur që të më mbante më. Edhe tani më tregon që kur kam qenë e vogël bebe, kur kam lindë, thot që unë e kam pas fytyrën identik si njëra nga ato gocat e vogla që ka parë kështu dhe me dhe në ndër. Edhe më pëlqen, sahër një kërkoj që të më tregoj këtë historinë, se më pëlqen shumë. Edhe vendosa të ndaj edhe me ju. Tani dhe të tregoj për lindje në një pitim. Nipi im është tani një vjeç, ka lindë në Itali. Quhet Wesley Clark, është çuni i motrës time. Ndër gjithë këto vite, mund të them që është një ndër gjërat më të bukura që më kanë ndodhur në jetë. Edhe është person, është
nuk e di, është personi që më të du më shumë se vetën, e du më shumë se çdo gjë, edhe më ka marrë malli shumë. Tani do të tregoj për lindjen e nipit, të më zënë. Ai ka lindë në Itali dhe unë kam qënë prezent që në shtatzenit motrës time. Edhe motra ime ka pas shtatzenit me probleme, ka pas rrezik aborti, si që kanë thënë mjekët, po shqyrë zotë ja ka dalë. Në ditën që e kishte për të lindë nipi im dhe brënda në salën e lindjes nuk u lejon të kërkush tjetër përveç një nusën papit vetë bashortit motrës time me firmën e motrës time dhe në vend ati kam hyun, ma kanë bërë si favor.